Kuvendi duhet të kërkoj dhënien para përgjegjësisë të çdo funksionari publik që ka konsumuar shkelje të kushtetutës dhe të ligjit përgjatë procedurave të ndjekura, të vlerësimit të propozimeve, të negocimit e deri te hartimi në nënshkrimi i kontratës dhe servirja për miratim me ligj të kësaj marrëveshje shtesë koncesionare që haptazi është në dëm të interesit publik, shtetëror dhe kombëtar. I bëj thirrje çdo deputeti dhe çdo zyrtar i lartë të reflektoj me shumë përgjegjësi mbi këtë nismë dhe të respektoj kushtetutën e Shqipërisë dhe ligjet e vendit që janë në zbatim të saj, duke paralajmëruar njëkohësisht se për çdo vepër penale të konsumuar gjithçka do të mbahet çnim dhe nuk do të ketë kur amnesti, por vetëm drejtësi. Veçanërisht pas 25 prillit, kur vendi do të rikthehet një herë e përgjithmonë në shinat e shtetit të së drejtës. Po jap mundësinë të gjithë deputetëve të reflektojnë dhe të përmbushin detyrimin për të ruajtur të pacënuar interesin publik dhe kombëtar të shtetit shqiptar dhe të gjithë shtetasve të tij, duke kthyer mbrapsht në Këshillin e Ministrëve këtë nismë legjislative. Po ndaj me ju dhe gjithë opinionin publik 43 faqet me argumentet ligjore për kthimin e kësaj nisme, me shpresën, por edhe me dëshirën që të gjeni kohën e mjaftueshme për t'i lexuar pa ngritur kartonin dhe duke ulur kokën, siç fatkeqësisht keni vepruar në shumë raste. I ftoj të gjithë deputetët, por i ftoj edhe të gjithë partitë e opozitës dhe gazetarët e pavarur të njihen me argumentat ligjore edhe në faqen zyrtare të institucionit të presidentit. president.al. Këtu janë 43 faqet me argumenta kushtetues, ligjor dhe gjithçka tjetër që është një ftesë për gjithë deputetët ta lexojnë, mos thonë që nuk dinim gjë se kishim mendjen, por njëkohësisht edhe për gjithë opinionin publik që të njihet të me këtë kryevepër në thonjza të kapjes së shtetit nga i dorë vetme. Nuk po a lexoj sepse keni të sistemuar edhe secili e lexon me qetësinë e tij. Po. Renaldo Saliani nga Euronews Albania. Zoti President, ju e keni kthyer këtë kontratë për aeroportin e Rinasit, por siç ka ndodhur edhe më herët, dekretet tuaja rrëzohen nga parlamenti, i cili do të jetë hapi i radhës i presidentit nëse edhe ky dekret do të ketë fatin e dekreteve të tjerë. Edhe një pyetje tjetër lidhur me situatën e pandemisë. Gjatë javës së kaluar ju keni bërë shumë postime në rrjetet tuaja sociale lidhur me situatën e shkaktuar nga pandemia, duke cilësuar si emergjencë kombëtare. Apo e konsideroni thirrjen e një mbledhje të Këshillit të Sigurisë Kombëtare lidhur me këtë situatë? Faleminderit. Po, lidhur me këtë sjellje të kuvendit, pra që nuk reflekton ndaj kthimeve, argumentave nga ana e presidentit, unë bëj detyrën time në emër të institucionit që përfaqësoj. Unë shpresoj të ketë reflektim, pavarësisht se gjasat janë të pakta, sepse jemi edhe në prag bërje listash edhe u premtohet gjithve për të qenë në për lista duke ngritur kartonin dhe duke ulur kokën, për çështje që rëndojnë interesin publik dhe atë të qytetarëve dhe taksa paguesve tanë. Me gjitha të, për gjitha të qështje, vetëm për këtu dokumentacioni, si që dini ju, është shumë i qartë, është shumë i plotë, paralajmërimet janë bërë në mënyrë ligjore, në mënyrë tepër të mirë dokumentuar, dhe pasi diskutim, që nëse do të kishim patur vërtetë një reform drejtësi të suksesshme, kur nuk do të kishin guxuar ministrat, qeveria, po edhe vetë kuvendit të bënte këto gjëra që ka bërë dhe që ju ftoj shumë që ti
lexoni, ashtu sikur se nuk do kishim guxuar të bënin dhe shumë gjëra të tjera pa afera të tjera. Megjithatë, të jeni të sigurt që mas 25 prillit çdo çështje do të ndiqet me rigorozitet të plot. Çdo dëm që është bërë interesit publik, interesit të qytetarëve, çdo shkelje ligjore, çdo falsifikim që është bërë, prandaj ftova dhe të gjithë forcat e tjera politike përveç deputetëve që shpresoj të reflektojnë, edhe ato të cilat garojnë në zgjedhjet e ardhshme, që ta lexojnë me vëmendje. Ju dini që unë e mblodha Këshillin e Sigurisë disa herë dhe u bën përpjekjet më të mëdha për një menaxhim sa më bashkëpunues. Dhe ju dini se kush ja vuri tritolin pikërisht në ato kohë dhe në ato momente teatrit të kombëtar, pikërisht në kushtet e gjendjes së jashtëzakonshme të pandemisë. Po kështu ju dini përpjekjet që kemi bërë vazhdimisht për të mbështetur çdo nismë që ka qenë në funksion përballimit të pandemisë, por edhe të gjitha kërkesat që kemi bërë, duke u bazuar në situatën reale dhe në kërkesat apo propozimet e ekspertëve, për shumë masa apo për shumë investime që nuk janë bërë asnjëherë që nga pajisjet jetë shpëtuese, pasi ju dini sa fatal është niveli i mortalitetit të në rastin e intubimit në vendin tonë, edhe për shumë aspektet të tjera. Atëherë ju falenderoj, shumë përmendje dhe njërë tjetër ju lutem të gjithëve të lexoni tek president.al. Miru pafshim.